Këtë vit Këshilli Bashkiak i Shkodrës pas propozimit bashkisë së qytetit ka miratuar zgjerimin e hartës së familjeve që përfitojnë bonuset të qeras. Nga 27 familjet një viti më parë, bonus qeraje përfitojnë 54 familje në nevoj. Këtë vit, për sa i përket bonusit qeras, kemi një dyfishim të numrit përfituesve. Nga 27 që ishin vitin e kaluar, kemi 54 familje të cilët përfitojnë nga ky program. Kjo fal punës e mirë dhe vullnetit shumë palesh, si nga ana e bashkisë, ashtu edhe nga ana e Këshillit Bashkiak. Dy vitet e shkuara, Bashkia e Shkodrës nisi zbatimin për dhënien e kredive të buta. Edhe këtë vit, procesi aplikimeve ka përfunduar dhe pritet që pasardhjes së kuotave pranuese nga ana e Ministrisë së Financave të bëhet për zgjedhje tyre. Dy vitet që kalum, patim një eksperiencë të mirë për sa i përket programit të subvencionimit të interesave të kredive. Gjithashtu, besojmë që edhe për këtë vit kemi marrë aplikimet, kemi numër të konsiderueshëm aplikimesh. Shumë shpejt besojmë që do fillojmë edhe për sa i përket trajtimit të këtyre aplikimeve që na kanë ardhur për subvencionin e interesave të kredive. Besoj që do të jetë përsëri një vazhdim i mirë, për sa kohë kemi pas një eksperiencë e mirë dhe do të jetë një vazhdim i asaj që ne kemi filluar. Sipas Ivzikut, janë rreth 60 familje të cilat kanë aplikuar për kredi të buta.